Oi, Norman, hajdi me vet. S'po kanë forcë me dhanë gajret, se kanë djemë të rinë kur bet, janë pa mbrojtën e qëta shtetë. Kështu Roksiku, me djemë të ti, rrugë kanë marë për Italië. Kishte Roku pse me shkua, rrugën djemë tja kishin shtrue, kishin lanë, ndere, burni, pavarësisht se ishin tri. Në atë vend huj, ku kanë punua respektën marë kishin të regua. Cjelje t'yne ishë model, dërë që i morë vdekja në tunel. Në tunel të tragedis, për punë djemë t'ku ishë nisë. Janë për plasë, me një kamionë. Landi vëdishim e i herë në timonë, dhe në momentë, që i duel shpirti, kalut zotin në pështu e visi. Përse zoti, s'pas ka dhanë në pështu e djemët për babë e nanë. Ka dhimbjen së mundën ban. Ja, Italina, faj dhimja të randitin, i për të djemë marë bëqe, vdekja i primitin, e ku kisha marë poj ka me, aeroplani, zora është nisë, ja kam sy, tokës Shqipnis. Niksoj dhimbje s'kishte pas, s'kishte forcë, më ndajtë në hava. Kandalu, pilotat largë, rështë makinat vumën vargë, stju jardesat në aeroplan për i kafshojnë buzët me dhamë. Ja, vargu i gjato, faj
arsykeve mor boyan en alu e do geçil mor boy boyan başku e skishte bur me i pa me sy arkivollet brin për brin. Brenda ty në dy djemë të ri bashkë si plomat për hjeshi. Ja, nuk bujt kush mërë pajme në lubrijime. E me sa qili mërë po në leve. Shmar pajlat me ndalume, kur janë njësë për vore me i qume. Gjama e brima në vore krizi, sot për cilën lamdi e visi, e s'po i sheku shma me synë përveç dheut që kanë përmbi. Itali, gazetat shkruan, spikrat në lajmen qast njoftun, me shumë limje pjat letzun, si shte vdekje, por kurtun. Të më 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 të më